Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 229 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 23 raste. 16 janë identifikuar në Tiranë, 2 në Matë, 2 në Lushnjë, 1 në Durrës, 1 në Krujë dhe 1 rast në Librazhë. Nga totali të prekurve të identifikuar në 24 orë të fundit, 19 janë kontakte të rasteve të mëparshme të konfirmuara pozitiv, ndërsa për 4 raste po vazhdon hetimi epidemiologjik. Përgjatë 24 orëve të fundit janë testuar 21 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar pozitiv vetëm 2 raste. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 26 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe një pacient është intubuar në gjendje të rëndë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 6 qytetarë, duke e çuar në 857 numrin e qytetarëve që kanë fituar betejën me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 229 qytetarë si të dyshuar me COVID-19 dhe janë konfirmuar 23 raste pozitive. Shpërndarja e rasteve të reja pozitive është si vijon: 16 raste në Tiranë, 2 raste në Matë, 2 në Lushnjë, 1 rast në Durrës, 1 në Krujë dhe 1 rast në Librazhë. Nga totali të prekurve të identifikuar në 24 orët e fundit, 19 prej tyre janë kontakte të rasteve të mëparshme, ndërsa për 4 raste po vazhdon hetimi epidemiologjik. Në 24 orët e fundit janë testuar 21 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar pozitiv 2 prej tyre. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 26 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe një pacient është i intubuar dhe në gjendje të rëndë. Vijojnë testimet serologjike tek personeli shëndetësor dhe deri më tani, rreth 1450 janë testuar me një përqindje të pozitivitetit rreth 9%. Në këtë situatë, mbeten shumë të rëndësishme për të gjithë qytetarët zbatimi masave të rekomanduara. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon edhe njëherë qytetarët të tregohen të kujdesshëm.